Siç po shihet në këto orët e pasdites, nuk është që po ka fluks të madh dhe atmosferë festive si në vitet e kaluara, mirëpo ne po e bëjmë të pamundurën t'i pyesim qytetarët se si po e kalojnë këtë ditë festive dhe a po ka atmosferë për ta. Shqetësimi është për shone që është shkaktor janë krejt hullat. Paska kurgjë po kthehna po shkojnë n'shpi. Marre është pej, pej këtyne që po rrinë n'hotele. Emocion, sytë me lot m'u kanë mush. Pa ditë e mirë është, po, po ditë ta shtonë me çka, çka po na shqetëson. Çka po të shqetëson ty pa. bash sot këtë ditë festive? Pa ish dasht me pas ma shumë atmosfere qytetet tana, po po dihet çka është tashti, na nuk mujmë me përmisu sot. Mm -hmm. Ato ishalla vitin tjetër nuk na pret që ky vit qështu, ishalla me suksese ma të mira, Tjetër s'di gjë, s'po çam me thonë ma tepër. Ti the që nuk po ka shumë atmosferë. Cili është ndryshimi jo që je tu e pa që ma herët kanë festu ma shumë, e sivjet nuk po festojnë Qyre unë në qytet jam ardhë për herë të parë sot. Mhm. Për qëtu, unë e vi shpesh, po për herë të parë kam ardhë që tashti, po qysh e kom pa nëpërmjet televizionit, mhm. Shqetësimi është për shone që është shkaktor janë krejt hullat. Mhm. Janë mungu më njerëz që të torët ankohen, për shofim në për çdo ditë. E, jim dalë veç se be qëti flamuri, jim dalë pak më shëtit, s'paska kurgjë, po kthehna po shkojnë n'shpi. E, çka simbolizon për juve flamuri shqiptar? E dua se e kemi derdh gjak për ta. A, a po sheh naj ndryshim me vitet e kaluara dhe tash për festën? Po, shuj se s'ka kurgjë, për sheh që s'ka kurgjë. Çka po ju emocionon ma shumë këtë ditë? O bacë, s'ki çka me folë se nuk ki për çka folë mo, se këti po duket me sy. Marre është pej, pej këtyne që po rrinë n'hotele, po, po i marrin ka 3-4 mijë euro, e fukareja pensioneri me, me, me 200 euro që kom punu 42 vjet, e këta aty Kollaj më se të kanë me folë, mujnë me folë. Flamuri kombëtar është simbol i kombit, simbolizon lirinë edhe pavarësinë në përgjithësi të kombit shqiptar, simbol i kombit shqiptar është flamuri kuqezi, flamuri me shqiponjë. Çka po ju emocionon ma shumë këtë ditë? Qyre, emocion jo po prom e kum e kum ndie një knaqësi të madhe kur policia e New Yorkut kur kanë festue festën e flamurit me flamuj kuqezi me flamuj me shqiponjë me thënë drejtën a din e, emocion sytë me lot m'u kanë mush pej, pej gëzimit e pej knaqësisë që me të vërtet Amerika, bota e civilizuve, e civilizume kombi shqiptar e don, me përjashtim anmiku shekullor i Serbisë, s'na nin edhe, s'na nin për, për Serbi.